Sa ju ka ndihmu që e puna e babës si minator për me pa Po, mandena minierën tjetër? Po na baballarët i kena pas një herë shtirat, as na kanë fol, jenë konë ma ndryshe, s'na kanë lonë kurgjë me ditë, po fakt që i kam pas ata gurë qysh e moj men i vogël, kur ka pru, i kam moj nëpër xhepa, e gjithmonë kom menu, kom thonë kam me bo diçka, nuk e kam ditë që vjen qështu, amo kam pas qef me bo diçka me minerale. Dhe rast tek ari. Edhe që Ari ma i çmuar. Po, unë i sugjeroj njerëz, kur do qoftë që e një që këtë mision edhe din për punë, që ari ka me shku, mund përfitojnë gjithë. Unë ju tham gjithë, unë ju mundësoj mundësi shembull përmes platformës Boss Be Gold, klikon e zgjidh produktin, mrena një kohë të shkurtër të vjen në shtëpi. Pa pas kosto tjera me shku me marrë, se shembull me shku në Turqi ti se llogarit. Boss Be Gold, thatë. Boss Be Gold, po. Pse Boss? Pse Boss? Pse Boss? A keni bashkëpunim me? Jo, që po të kallzoj. Unë i kam një qike një djalë, edhe qika dhe djali e kanë të dytë me së e germën e parë. B number one, 01, është një kompani që e kam patentuar ndërkombëtare. Edhe, dhe më baliu në bjeni. Kur i kam bo bashkë, u dollë boss, se nuk e kam bo boss. Dhe më Baki, Baliu, Selina Sejdi, edhe zeroja me skorpion, se akrep jam, si thojnë, Në horoskop. Në horoskop, edhe kjo u dollë boss. Që se fillimisht unë ka orë mirë kur u dollë boss, se thesha, qysh me nëna qetë Po, se asocoj me njëherë me firmën e famshme të bossit. Amo, po, unë kam kontakt me ta. Keni kontakt me firmën e Po, bossit? se unë kam, kur e kam bo, që u bo bajagi viral, më patën shkru që do të me verifikua, kam drejt me përdora jo. Po, kur ja dërgova inicialet dhe patentimin që kam, atëre kena bashkëpunu në marketing, kanë herë bëj edhe për ta. Jeni, të themi kështu, brand ambasadori i bossit. Po, unë bashkëpunoj me ta. Që jeni shqiptar edhe me bossin, edhe që ka me një vetën. Shi që e mirë, nuk e keq. E vetë ju kanë kontaktu ata juve? Ata mu kanë shkru email, që për shkak emrit për mbrojtjes nuk kam drejt ta përdori. Edhe unë e kam marrë një avokat në Gjermani dhe ja kum çu emailin që unë i përdori inicialet e mia personale. Pastaj më ka duhet me çu pasaportat e fëmijëve dhe të mitë, edhe patentimin që e kam bo me B01. E kam një rryp veshën këtë, që është edhe patanis një me rrypa, me rrypa bukur mi bo, fillimisht, edhe pa ta patentuar. Tash që ky patentimi unë veç e kom modifiku dhe i kom bo bashkë inicialet e mia, pastaj ata nuk mundën, nuk patën arsye. Ka qenë këtë koincidencë, në fakt jo diçka planifikume. Edhe të na rom dakord që ndërkohë unë ta bëj marketingun për veti, po bosi tash është bosi. Po unë e përfitoj pak për ty, ata pak për mi, që në mirë. Mirë, në punë biznesit se cili ka pak përfiton. Që isha me çantat i kam bo, këto çanta. E ndalë shumë bukra, tash jem negociata nashta e hi në komponim me ta bashkë, nashta. Nuk e di a bëhet, amo gjasat jenë.